Përshëndetje, jam Sofiana dhe sot në ditën botërore të librit kam zgjedhur të lexoj një pasazh nga libri Çfarë muzike, muzikant të famshëm të rockut botëror dhe shqiptar. Dhe kam dalë pikërisht te pjesa e grupit Djemtë e Detit dhe po e lexoj. Kënaqësia jonë më e madhe kur publiku e njeh më njëherë grupin vetëm duke e dëgjuar, përmes këngës, përmes melodisë. Djemtë e Detit, Gente Malie vokal, Valentin Mark Vukaj, tastier. Në vitet 90 ishte e vështirë të tërhiqej vëmendjen në Tiranë në të gjitha sferat, jo vetëm në muzikë. Kryeqyteti kishte një lloj urie të pakontrollueshme e që të depërtoje duaj punë madhe. Por ata ja dolën. Grupi u krijua në Lezhë. Muzika e tyre e hershme kishte ndikime të qarta nga hard rocku dhe metali, që ishin shumë të kohës e në modë në mesin e viteve të 10 në të gjithë botën. Erdhën nga Lezhë në Tiranë dhe sfiduan, sepse ata guxuan dhe kush guxon e shijon rrezikun. Provuan të përzihenin folklorin me muzikën rock, çka e kishin bërë dhe grupet të mëdha të njohura në botë. Ishte guxuar më parë me legjendën e heroit nga grupi Thunderway. Dhe Djemtë e Detit patën kurajën të sillnin balladën për Jakub Ferrin, këngën e cila më sa duket hapi dritën jeshile, edhe pse me shumë vite vonesë, për publikun e albumit Epos. Ky album doli në treg pranverën e vitit 2009 dhe vinte disa vite më vonë nga publikimi i albumit të parë, Izolimi Vdes.